Në prag të festës së Kurban Bajramit, Këshilli i Bashkësisë Islame në Gjilan uron të gjithë besimtarët musliman, duke dëshiruar paqe, dashuri e harmoni mes njerëzimit. Në këtë rast, kryetari i KBI-s në Gjilan, Naim Aliu, thekson se kjo ditë vjen pas kryerjes së haxhit dhe prerjes së kurbanit, vepra përmes të cilave shfaqet mëshira e Allahut për besimtarët, mëshire cila determinohet duke bartur vlerat më fisnike e më madhore për individin, familjen dhe shoqërinë. Besimtar të dashur, vëllezër e motra, le të falenderojmë Allahun e lartë madhërisëm që na mundsoi që si vjet të presim festën e Kurban Bajramit, festën më të vjetër të njerëzimit, festën e parë që shënon devotshmërinë e njerëzimit ndaj të madhit Allah, që nga krijimi e këndej. Ibrahimi a.s. po bëri gati që të thërë birin e vet Ismailin, në emër të dashurisë së madhe që kishte ndaj Allahut xhaleshanuhu. Aliu thekson veprimet më karakteristike të kësaj feste, bamirësinë, therjen e kurbanit dhe haxhin. Sot e përjet, përmes aktit të bamirësisë, shprehet dashuria jonë njerëzore, kurse bamirësia institucionale shpreh unitetin, solidaritetin dhe dashurinë tonë ndaj njëri tjetrit. Veprim ky për të cilën pejgamberi ynë i dashur garanton se i hap portat e xhenetit. Me lejoni që në emrin tim personal dhe në emër të Këshillit Bashkisë Islame në Gjilan, lusim Allahun më shirë plot që haxhilerëve tanë t'ja pranoj haxhin. Në haxh besimtarët shprehin në mënyrë më të mirë barazin e unitetin që kryhet në një atmosferë krejtë të veçantë, me norma të veçanta, në kohë të caktuar dhe në vende të caktuara, ku dominon respekti dashurian ndërmjet të gjithëve, ku shfaqet përkushtimi ndaj Allahut xhaleshanuhu dhe ku shprehet solidariteti mes njerëzve të vendeve dhe etnive të ndryshme. Mesazhet e festës së Kurban Bajramit janë devotshmëria, barazia, sakrifica, flimi e solidariteti, vlera këto që shprehen si nga haxhilerët që gjenden në Çabe për të kryer haxhin, po ashtu edhe nga besimtarët musliman që gjenden gjithandej në për shtëpit dhe familjet e tyre. Për Kurban Bajramin, qytetarët i ka uruar sot gjaditës edhe myftiu i Kosovës Naim Tërnava. Të nderuar qytetarë të Kosovës, më lejoni që në këtë ditë të madhe, në ditën e Arafatit, në prag të festës së Kurban Bajramit, të drejtohem me urimet e përgëzimet më të mira për shëndet, harmoni e mbarësi, me shpresën dhe bindjen e fortë se në këtë festë të Kurban Bajramit do të përfitojmë nga begatit dhe rameti i krijuesit të gjithësisë.